vinë dërgesa nga gjithë bota. Këtu midis mallrave të shumta në postën doganore në fushë Kosovë, u gjet drogë që erdhi nga Gjermania. Bëhet fjalë për amfetaminë që ishte fshehur në mbulesën e një CD. Por 50 gramet e kësaj substance narkotike nuk janë të vetmet me të cilat zyra për zhdoganime postare është përballur. Kemi mjaft raste kur drogat e ndryshme e tentojnë të kontrabandohen përmes postës. Gjithashtu kemi raste, kemi pas një rast gjatë kësaj jave gjithashtu, u kryen kapni sasije mjeteve monetare, të cilat prap kanë qenë të kamufluara në diçka tjetër. E këto veprime kanë bërë që dogana Kosovës të jetë më vigjilente. Kemi rrit kontrollet në post për shkak se ato kontrollet në post për shkak se ka një rrezik të përgjithshëm në botë të kontrabandimit të mallrave, sidoqoftë për nevoja të ndryshme të njerëzve që mund t'i keq përdorin këto dërgesa. Rasti i amfetaminës është konfirmuar edhe nga zëdhënësja e policisë së Kosovës për rajonin e Prishtinës, Flora Ameti, e cila tha se substanca e dëshuar është konfiskuar dhe rasti është duke u hetuar.